Zonja dhe zotrin, ju përshëndes dhe mirë se vini në edicionin informativ të orës 13:30 këtu në ekranin e News 24. Unë jam Renaldo Saliani dhe ju njoh fillimisht me titujt kryesor. Mesjetës dhe vdekjes vion e rëndë gjendja shëndetësore avokatit Mëngjesi, në kërkim policor tre agresor në Arati. Tulim kokën ose të ngrihemi, Fatmir Mediu thirrje opozitës të bashkohemi kundër keqqeverisjes së Edi Ramës. KLSH zbulon 20 milion dëm financiar në institucione për 4 mujorin, 208 masa disiplinore për administratën dhe 37 masa për dëm shpërblim. Arestimi për krime lufte nga Serbia të një shtetasi kosovare agon Prishtina zyrtare, vendime arbitrare. Plani i Shteteve të Bashkuara për armpushim në Gaza, ministrat e ekstremit të djathtë në qeverinë e Izraelit dorëhiqemi nëse pranohet. Dhe do të nisim këtë edicion me një lajm të fundit. Aksidentohet për vdekje në mënyrën e Bulqizës një minator 60 vjeçar. Ky është rasti i dytë brenda pak kohësh. Do të lidhemi për më tepër detaje për këtë ngjarje të rëndë me gazetarin Enver Doçi. Enver, përshëndes, si ka ndodhur ngjarja? Përshëndetje, një ngjarje e rëndë ka ndodhur sot në mënyrën e Bulqizës në një subjekt private ku minatori 60 vjeçar Zylim Murat Murati ka qenë duke punuar në një galeri në mijërat e Buqizës dhe ka humbur jetën pasi ka ra një shtëm sipër dhe ka qenë shokët ato që kanë njoftuar dhe njëherë kanë njoftuar policinë, po ka qenë e pa mundur për ta nxjerrur me shenja jetë. A kanë dërguar në spitalin e Buqizës dhe grupi hetik morë me njëherë ka shkuar dhe ngjarje, po duhet të theksoj se për pa brenda 15 ditës janë 2 minatorë që kanë humbur jetën në minjerat e Buqizës. Dhe grupi hetik morë po punon për shkaqet e këtij aksidenti që ka ndodhur sot në minjerat e Buqizës. Duhet të theksoj se sot është dhe ditë pushimi, është dita djelë, nuk e di se a kanë pas pushim të subjekte private apo jo, vetëm të bëjnë me dje që minatori 60 vjeçar ka humbur jetën në vend pasi i ka ra një shkëm në Sipër gjatë punës ku ka qenë duke punuar ose është shpotur një sasi shkëmbor dhe e ka zorur poshtë. Ka qenë shokët e vetë ato që i kanë gjerur nga mund të thonim nga masivi shkëmbor dhe më njëherë ka shkëmbritur ambulanta dhe stafi mjekësori i Buqizës dhe grupi hitimor po punon për zbardhjen e këti aksidenti. E qartë, mira, Enver, falenderoj për detajet. Falenderoj dhe juve. Do të vijmë më tej me të tjera informacione. Mjekët e Spitalit të Traumës thonë se gjendja shëndetësore e avokatit Sokol Mëngjesi vjen të jetë rëndë dhe se orët në vijim do të jenë vendimtare. Ai po mbahet në koma farmakologjike në pritje dhe me shpresën e uljes së edemës në tru për të mësuar pasojat e sulmit. Vjen të jetë e njëjtë gjendja shëndetësore e avokatit Sokol Mëngjesi, i cili u sulmua dhunshëm në mesjavë. Mjekët e Spitalit Universitar të Traumës po e mbajnë atë në koma farmakologjike në pritje dhe me shpresën e uljes së edemës në tru për të parë më pas pasojat për shëndetin e avokatit Mëngjesi. Ai vazhdon të jetë në monitorim intensiv nga stafi mjekësor në reanimacion, ku i bëhen ekzaminime her pas here për të parë gjendjen e tij. Mjekët kanë pohuar se në kushtet kur pacienti gjendet në koma dhe intubuar, rreziku për jetën është serioz dhe se orët në vijim do të jenë vendimtare. Një ditë më parë, gjykata e Tiranës caktoi masën arrest në burg për organizatorin e dyshuar Dritan Nano dhe Dorian Alia, i dyshuar si një prej agresorve. Arrest në burg u dha edhe për tre dhunuesit e tjerë, që ende nuk janë kapur nga policia, e cila po vijon kërkimet. Ndërkohë, prokuroria rikualifikoi akuzën për dhunuesit e avokatit Mëngjesi, duke e ndryshuar nga vrasja e mbetur në tentativë në pragusje rënd me dashje. Sulmi në fjalë është dënuar me forcë nga dhoma e avokatisë së Shqipërisë, e cila është duke ndjekur me shqetësim të madh ecurinë e gjendjes shëndetësore të kolegut Sokol Mëngjesi. Komiteti Drejtues i Avokatëve deklaron se dhuna ndaj avokatit është dhunë ndaj drejtësisë, ndaj gjyqtarit, prokurorit, përmbaruesit dhe noterit, dhe shprek qardhjen për mungesën e një qëndrimi nga trupa e gjyqtarëve dhe prokurorëve për këtë ngjarje të rëndë kriminale.
Gjykata e Tiranës ka caktuar masën e sigurisë detyrim paraqitje për gazetarin Ervis Hasanaga dhe i shpunonjësen e AMP-s Regina Omeri, të cilët janë nën akuzë për falsifikim kompjuterik. Ata u arrestuan pasi në bashkëpunim me punonjësin tjetër të agjensisë së mbikëqyrjes policore Kushtrim Selimi, i cili është akoma në kërkim, dyshohet se publikonin shkrime me përmbajtje jo të vërtet për drejtuesit më të lartë të policisë së shtetit. Arrestimi i tyre u cilësua i ligjshëm nga ana e gjykatës, ndërsa të pranishëm në seancën gjyqësore, dy të arrestuarit kanë shfaqur pendes dhe kanë kërkuar falje. Bashkimi i të gjitha forcave opozitare në një federatë sipas kreut të Partisë Republikane Fatmir Mediu është mundësi për t'i bërë ballë qeverisë dhe mazhorancës socialiste. Në asamblen kombëtare, Mediu tha se opozita nuk mund të katandiset në qëllimin se kush do të jetë deputet. Për kreun e Partisë Republikane Fatmir Mediu, bashkimi i opozitës është vetëm rrugë për të bërë ballur, siç thot ai, me keqeverisjen e Edi Ramës. Në mbledhjen e asamblesë kombëtare, krye republikani Fatmir Mediu tha se opozitarët nuk duhet shkojnë pas interesave personale të momentit, por të punojnë për bashkimin e forcave. Opozita nuk mund të katandiset në qëllimin se kush do jetë deputet, por duhet ta shikojë parlamentin si vendi ku shqiptarët shikojnë dhe dëgjojnë mundësinë për të ardhmen dhe shpresën e tyre. Opozita nuk mund të mbyllet në meskinitetin dhe interesat e vogla përjashtuese të disa individëve, por duhet hapet dhe të vendosë në bazë të vlerat saj konkurimin, gjenerat në re, vlerat më të mira. Opozita e liderve duhet ndryshojt dhe të bëjt opozita shqiptarve. Fatmir Mediu argumentoj se korupcioni dhe krimi organizuar përbëjnë rrezikun më të madhë për Shqipërinë. Blerja masive zgjedhjeve, kërcënimi votuesve, bashkëpunimi hapur me krimin, krimi i administrate politike, zgjedhore, me patronazhistë dhe aktivistë, kishin dhe kanë një qëllim të vetëm, kontrolin e jetës tuaj, shoqërisë shqiptare, duke krijuar bindjen se ka një zot, po nuk është ai që folët ju, por është Edi Rama. Përballë nesh ka dy rrugë, të ulim kokën ose të ngrihemi, dhe të luftojmë të ndërtojmë fatin ton, familjeve tona dhe vendit ton. Ka dhe një rrugë tjetër, e cila po kthehet një rrugë shkatruese, e identitetit të ardhmes tonë politike, ekonomike dhe sociale të Shqipërisë, largimi i të rinjve, të rejeve, intelektualve nga Shqipëria. Kreu Republikan anvizon rëndësinë e bashkimit të gjithë spektrit opozitar në një federat, duke gjykuar se çdo ndarje e opozitës është një mundësi për Edi Ramën. Mediu tha se opozita duhet të kthejë federatën në një koalicion opozitar me program, me logon e saj dhe vendin që bashkon shqiptarët. Në 4 mujorin e parë të vitit, kontrolli i lartë i shtetit ka zbuluar një dëm prej rreth 20 milion eurosh në institucionet shtetërore. Pjesa më e madhe e abuzimeve janë gjetur në përbashkinë, ndërkohë që janë dhënë 208 masa disiplinore administrative dhe 37 masa për shpërblim dëmi. Në 4 mujorin e parë të vitit, kontrolli i lartë i shtetit ka audituar 29 subjekte, nga të cilat 8 të qeverisjes qendrore dhe 21 njësi të vetë qeverisjes vendore, duke konstatuar një dëm ekonomik dhe menaxhim jo efektiv të fondeve në vlerë mbi 2 miliard lek apo rreth 20 milion euro. Në buletinin e parë të këtij viti, KLSH nënvizon se gjatë periudhës janar-prill 2024, janë dhënë 134 rekomandime mbi gjetje me efekte negative në buxhetin e shtetit. Kontrolli i lartë i shtetit gjatë periudhës janar-prill 2024 ka evidentuar shkelje të disiplinës financiare me ndikim negativ në performancën e administrimit të ardhurave, shpenzimeve dhe në përdorimin e fondeve publike me vlerë totale 2 miliard lek, nga të cilat 1.85 miliard lek në fushën e të ardhurave ose rreth 93% e totalit, kryesisht në të ardhurat e qeverisjes lokale, nënvizon KLSH. Duke u ndalur në analizimin e fushave se nga ka ardhur ndikimi negativ të bashkit, audituesit konstatojnë se këto lidhen me detyrime për taksat dhe tarifat vendore, mos tarifimit apo përllogaritjes së gabuar, mos aplikim të kamat vonesave për përdorim të pronave të bashkis nga subjekte private, detyrime të pashlyera për subjektet që ushtrojnë aktivitet në fushën e tregtimit të lëndëve djegëse me pakicë të tjerë.
Po ashtu abuzimet kanë ardhur si rezultati shkeljeve të disiplinës buxhetore lidhur me likuidimin e shpenzimeve, keq menaxhimin e fondeve të programuara apo mungesë kontrolli në realizimin e procedurave të prokurimit jo në përputhje me kuadrin ligjor. Për këtë periudhë, KLSH ka dhënë 208 rekomandime për masa disiplinore administrative dhe 37 masa për shpërblim dëmi. Profesionet e lira në Shqipëri po paguajnë më shumë taksa se ato në Kosovë apo në Maqedoninë e Veriut, ndërkohë rritja e taksimit për profesionet e lira në vendin tonë ka shtrenjtuar tarifat së paku me 15 deri në 20% për shërbimet të tilla të ofruara nga avokatët, mjekët, dentistët e të tjerë. Ngarkesa tatimore e një profesionisti të lirë në Shqipëri është më e lartë krahasuar me Kosovën dhe me shtetet e tjera të rajonit, si Maqedonia e Veriut dhe Malizi. Në Shqipëri, bizneset me të ardhurat vjetore deri në 140.000 euro taksohen 15%, bizneset e fashës me qarkullim vjetor mbi 140.000 euro taksohen 23%. Në Malin e Zi, taksimi është zero për bizneset e profesioneve të lira me të ardhurat deri në 8.400 euro në vit. Për bizneset e fashës me xhiro nga 8.401 deri në 12.000 euro, taksimi është 9%. Për bizneset me qarkullim vjetor mbi 12.000 euro, tatimi është 15%. Në Kosovë, për fashën e bizneseve dhe të vetëpunësuarve me të ardhurat vjetore deri në 960 euro, taksimi është zero. Për fashën e dytë të bizneseve që i përkasin kategorisë së xhiros vjetore prej 961 eurosh deri në 3.000 euro në vit, tatimi është 4%. Për bizneset me xhiro nga 3.001 deri në 5.400 euro në vit, taksimi është 8%, ndërsa për bizneset me xhiro mbi 5.400 euro, tatimi është 10%. Në Maqedoninë e Veriut, bizneset me qarkullim vjetor deri në 17.080 euro, tatimi është 10%. Mbi 17.080 euro xhiro vjetore, tatimi është 18%. Rritja e taksimit për profesionet e lira ka shtrenjtuar tarifat së paku 15 deri 20%, për shërbimet të tilla të ofruara nga avokatët, mjekët, dentistët e të tjerë. Nga ana tjetër, ligji është ankimuar në gjykatën kushtetuese. Shënohet një tjetër aksident në punë. Një 62 vjeçar ka rënë nga lartësia teksa punonte në një kantier ndërtimi. Ngjarja ka ndodhur ditën e djeshme në Sarandë, ku në spital është paraqitur për të marrë ndihmë mjekësore punëtori Servet Ziflaj. Burimet spitalore bëjnë me dije se 62 vjeçari ndodhej në gjendje të mirë shëndetësore, por sot gjendja e tij është rënduar dhe ka përfunduar në koma. Për shkak të gjendjes së rëndë, Servet Ziflaj është transportuar me helikopter drejt spitalit të traumës. Çmimi i qershis nën Kosto ka detyruar fermerin nga fshati Gështenjas në Pogradec të pres pemët e qershis me gjithë prodhimin. Fermeri Erjon Muçollari thot se qershia është kërkuar nga tregtarët me 30 deri në 50 lek kilogrami, duke mos mbuluar dot as kostot e fermerve, ndërsa në Tiranë shesin me 300 lek kilogramin. Mungesa e tregut dhe çmimi i qershis nën Kosto ka detyruar fermerin nga fshati Gështenjas në Pogradec të pres pemët e qershis me të gjithë prodhimin. Mundi dhe djersa e viteve të tëra janë hedhur për tokë. Fermeri Erjon Muçollari thot se ndihet i detyruar nga rrethanat. Realiteti është për të ardhur keq. Jo vetëm për mua si fermer, po thuajse për gjithë fermerët e tjerë. Sepse vjen një moment që ti shërben bimës e rrit dhe vjen fundi fare të detyron të arpresësh dhe ku në kohën e prodhimit, ku ti aty pret? Janë diku në 12 bim që kam prerë gjitha. Ndërkohë po marrë veprimin, sepse kam edhe një parcel tjetër dhe ato do t'i prish përsëri. Sepse nuk po ja vlen, sidomos pjesa e qershisë. Nuk po ja vlen më fare. Zhgënimi 25 vjeçarit është shumë i madh teksa qershia është kërkuar nga tregtarët nga 30 deri në 50 lek kilogrami. Kam patur mbi 7 punonjës. Realisht të pjesën e mbledhjes qershisë shkon paga 20 deri në 25.000 lek për t'i paguar. Dita? Dita, po. Tregtari tallet, atë çfarë duhet bëjmë? Automatikisht zin zgjidhjen e fundit fare. Sepse unë nuk po të zej çfarë kemi hedhur gjatë vitit, e kupton?
as pjesën e ilaçeve, as pjesën e mundit ton, mundit familjar dhe me radhë. Unë po zë vetëm aktualisht. Unë zbuloj me kaq, domethën 4 kumtar që shisa kisha, vetëm ke pjesa që kanë prerë sot. Unë mbulojnë shpenzime ditore. I kanë prerë, i kanë metë tokë, janë gjitha poshë në tokë, janë për degë. Dhe në momenti që në Tiranë është 3.000 lekë dhe këtu ta mërë 3.000 lekë të reja, 300 lekë të vitra, i thonë 2.700 lekë për fitim. Ndër të tjera, Muçollari shpjegon se ngërçi që ndron tek vetë fërmerët të cilët nuk e mbështesin njëri tjetrin. 10 trektar, 15 trektar, sa janë, automatikisht janë bledu bashkë, kanë në ujdi për të ecur me një proces pune, dhe ata e zbatojnë dhe mbrojnë krahët e njëri tjetrit. Ti je i detyruar, do t'ja shpjegosh, sepse ti s'ke as mbrojtëse, nëse në mblidhemi gjithë si fermerin, nuk i japim mall, automatikisht do ngrihet. Fermeri nga Pogradeci thotë se çdo vit bujësia po bëhet më e kushtueshme, sidomos kur nuk gjejnë mbështetjen e duhur nga shteti. Sipas tij, sektori i bujqësisë gjithmonë është përballur me vështirësi, të cilat vetë fermerët i kanë hequr mbi kurriz. Ndërkohë në fshatin Godolesh të Elbasanit, festa tradicionale Qershi dhe Dashuri e kthyer në traditë mblodhi qindra banorë dhe turist. Ky fshat është i njohur për Qershin, ku prodhohen të paktën 50 tonë në ditë gjatë sezonit të vjeljes. Festa tradicionale Qershi dhe Dashuri mblodhi qindra banorë dhe turist në Godolesh të Elbasanit. Ky fshat prej vitesh ekonomike ka të bazuar kryesisht te prodhimi i frutit të qershisë. Dhe këtë fundjavë organizuan aktivitetet të ndryshme si dhe panair, me nën produktet e qershis si kompostor, reçel bio e të tjerë, ku nuk munguan edhe veshje tradicionale të zonës. Si vë duket festa? Shumë e bukur, u kënaqja për herë parë që vi. Qershit i keni provu? Po, shumë të mira. Si vë duket çmimet këtë vit? Shumë mira, normale, normale, për mua e normale. Shumë bukur, atmosfera mare, se prodhimi në Godolesh është shumë i mare. Ka plantacionet moja, unë kam 200 rajë qeshi. 5 vita që shumë një qeshi, ja? Po shmimin karam, shumë. Shmimet jo kërë të tira, po si më tërsisht përlimit. Vajon ka 600-700 dhe 900 lek. Nuk im dojmë do të shpërzimet, asë për kipë dore. Kryetari i Bashkisë Elbasanit Gledian Latja përshëndeti të pranishmit dhe falenderoi banorët e fshatit Godolesh për kultivimin e këtij fruti mjaft të shijshëm dhe cilësor. Sa thuj qershi, për ne mendohet vetëm zona, vetëm Godaleshi. Mendohet vetëm zona e sipërme e Labinotit fush. Jemi në kulmin e sezonit të qershive dhe uroj shumë që të ketë qenë një vit i mbar edhe me tregtin, edhe me cilësin, por edhe me çmimin. Kjo fest tashmë në fshatin Godolesh është kthyer në traditë dhe synon të promovojë jo vetëm qershin, por të gjitha prodhimet e bio të zonës. Dhe do ndalemi tani te rajoni në Serbi, zhvillohen sot zgjedhjet lokale, përfshirë këtu edhe përsëritjen e zgjedhjeve në Beograd. Për shkak të raportimeve për parregullsi dhjetorin e kaluar, zgjedhjet për pushtetin lokal po mbahen edhe në 2 nga 3 komunat e banuara me shqiptar në jug të Serbisë, në Preshev dhe Bujanoc. Në Serbi po mbahen zgjedhjet për pushtetin lokal në 10 qytete, Prishtinë dhe Beogradin. Zgjedhjet në kryeqytetin serb po rimbahen pasi raportimet për parregullsi të gjera dhjetorin e kaluar nxitën tensione politike dhe akuza se Partia Përparimtare Serbe e presidentit Aleksandar Vučić manipuloi votimet. Pushteti mohoi akuzat por u pajtua që zgjedhjet e përsëriten. Zgjedhjet për pushtetin lokal po mbahen edhe në 2 nga 3 komunat e banuara me shqiptar në jug të Serbisë. Në komunën e Preshevës në garë janë 6 parti politike shqiptare dhe 1 parti serbe. Në Bujanoc garojnë 4 parti shqiptare, 4 serbe dhe 1 parti e pakicës kombëtare rome. Në zgjedhjet e dhjetorit shqiptarët në Luginën e Preshevës fituan një vend në parlamentin e Serbisë. Partia në pushtet e presidentit Vučić pritet të jetë fituese të dielën. Ajo kontrollon më shumë se një dekadë të gjitha nivelet e pushtetit në Serbi. Kështu që nëse opozita arrin të fitojë disa nga kuvendet komunale, do të ishte një ndryshim i rëndësishëm. Vëzhguesit ndërkombëtar të zgjedhjeve thanë se zgjedhjet parlamentare dhe lokale të dhjetorit të vitit të kaluar u mbajtën në kushte të padrejta, pjesërisht për shkak të përfshirjes së presidentit dhe përparësive sistematike për partinë në pushtet. Një raport i OSBE Odirit tha se zgjedhjet ishin dëmtuar nga retorika e ashpër, paragjykimet në media, trysnia ndaj punonjësve të sektorit publik
dhe keq përdorimi i burimeve publike. Ministria e Punëve të Jashtme dhe Diasporës e Kosovës e ka cilësuar si arbitrar arrestimin e një shtetasi kosovar nga autoritetet serbe të shtunën, duke thënë se i ka kërkuar bashkësisë ndërkombëtare të ndihmojë në lirimin e tij të menjëhershëm. Ministria tha se zyra ndërlidhëse e Kosovës në Serbi u njoftua të shtunën për arrestimin e Tefik Mustafës nga autoritetet e Serbisë në pikalimin kufitar të Merdarës për krime të pretenduara të luftës ndaj popullsisë jo shqiptare gjatë luftës në Kosovë më 1999. Ajo shtoi mëtej se dënon ashpër ndalimin, arrestimin dhe keqtrajtimin e qytetarëve të Republikës së Kosovës dhe njëkohësisht i bën thirrje bashkësisë ndërkombëtare të ndërmarrë hapa konkret për lirimin e menjëhershëm të qytetarit Tefik Mustafa. Ministria e Punëve të Jashtme dhe Diasporës bëri thirrje gjithashtu bashkësisë ndërkombëtare të kërkojë përgjegjësi nga shteti serb për këto veprime arbitrare dhe destruktive, të cilat bien ndesh me konventat ndërkombëtare për të drejtat e njerëzit. Dy ministra izraelit të ekstremit të djathtë kanë kërcënuar se do të rrëzojnë koalicionin qeverisës nëse kryeministri Netanyahu bie dakord me propozimin e presidentit amerikan Biden për armpushim në Gaza. Ata theksuan se janë kundër çdo marrëveshje përpara se të shkatërrohet Hamasi. Dy ministra izraelit të ekstremit të djathtë kanë kërcënuar se do të largohen dhe do të rrëzojnë koalicionin qeverisës nëse kryeministri Benjamin Netanyahu bie dakord me një propozim për armpushim në Gaza të prezantuar nga presidenti amerikan Joe Biden të premten. Ministri i Financave Bezalel Smotrich dhe ministri i Sigurisë Kombëtare Itamar Ben-Gvir thanë se ishin kundër arritjes së ndonjë marrëveshje përpara se Hamasi të shkatërrohej. Por lideri i opozitës Yair Lapid është zotuar të mbështesë qeverinë nëse Netanyahu e mbështet planin, ndërsa vetë kryeministri Netanyahu theksoj se nuk do të ketë armpushim të përhershëm derisa të shkatrohen aftësitë ushtarake dhe qeverisëse të Hamasit dhe të lirohen të gjithë pengjet. Propozimi me tre pjesë i presidentit Biden fillon me një armpushim gjashtëjavor, në të cilin forcat e mbrojtjes së Izraelit duhet të tërhiqen nga zonat e populluara të Gazës. Marrëveshja përfundimisht do të çonte në lirimin e të gjithë pengjeve, një ndërprerje të përhershme të armiqësive dhe një plan të madh rindërtimi për Gazën. Ndërkohë, 10 mijë njerëz u mblodhën në Tel Aviv duke i bërë thirrje qeverisë izraelite të pranojë planin e propozuar të Bidenit. Shumë demonstrues kërkuan gjithashtu dorëheqjen e Netanyahut. Kryeministri izraelit Benjamin Netanyahu mori një ftesë nga udhëheqësit e Senatit dhe dhomës së përfaqësuesve të Shteteve të Bashkuara për të mbajtur një fjalim në Kongres. Kjo ftesë shihet si një tregues mbështetje mes kundështimeve në rritje ndërpartiake mbi fushatën e Izraelit në Gaza. Kreu Republikan i dhomës së përfaqësuesve Johnson deklaroi se ai do të aftonte Netanyahun edhe nëse demokratët nuk e nënshkruanin ftesën për të. Udhëheqësit e Senatit dhe dhomës së përfaqësuesve të Shteteve të Bashkuara të Amerikës i dërguan një ftesë kryeministrit izraelit Benjamin Netanyahu për të mbajtur një fjalim në një takim të përbashkët të Kongresit. Një tregues mbështetjeje mes kundërshtimeve partiake mbi fushatën e Izraelit në Gaza. Letra që ftonte Netanyahu u nënshkrua nga kryetari republikan i dhomës së përfaqësuesve Mike Johnson, udhëheqësi i shumicës demokrate në Senat Chuck Schumer, udhëheqësi republikan i Senatit Mitch McConnell dhe udhëheqësi demokrat i dhomës së përfaqësuesve Hakim Jeffries. Për të ndërtuar mbi marrëdhënjet tona të qëndrueshme dhe për të theksuar solidaritetin e Amerikës me Izraelin, juftojmë të ndani vizionin e qeverisë izraelite për mbrojtjen e demokracisë, luftimin e terrorit dhe vendosjen e një paqe të drejtë dhe të qëndrueshme në rajon, thuaj në letër e cila nuk propozonte një datë për fjalimin. Kryetari republikan i dhomës së përfaqësuesve Mike Johnson kishte thënë se lideri i Izraelit do të fliste së shpejti në një takim të përbashkët të Kongresit. Mes tensioneve të rritura me administratën e presidentit Joe Biden, lidhur me trajtimin e luftës në Gaza nga Netanyahu, sipas Johnson, ai do të aftonte Netanyahun edhe nëse liderët demokratë të Kongresit nuk e nënshkruanin ftesën. Johnson ishte një nga shumë republikanët që e kishte kritikuar Biden për deklaratën e bërë se ai do të ndalonte dërgimin e bombave në Izrael nëse kreu i qeverisë izraelite do të ndërmerrte një pushtim në shkallë të gjerë të Rafahut, një qytet në jug të Gazës ku janë zhvendosur mijëra palestinezë
si pasojë luftimeve në Gaza. Kryeministri i Izraelit Benjamin Netanyahu reagoi pas planit me tre faza të propozuar nga presidenti amerikan Joe Biden për armpushim të përhershëm në Gaza, duke theksuar se pa u shkatruar kapacitetet politike dhe ushtarake të Hamasit, nuk do të ketë fund të luftës. Kryeministri i Izraelit Benjamin Netanyahu tha të shtunën se nuk do të ketë armpushim të përhershëm në rrjetin e Gazës pa u shkatruar kapacitetet qeverisëse dhe ushtarake të Hamasit. Reagimi i tij vjen një ditë pasi presidenti i Shteteve të Bashkuara Joe Biden bëri publik një plan me tre faza për armpushim në Gazë, në këmbim të lirimit të pengjeve izraelite nga Hamasi. Kushtet e Izraelit për të dhënë fund luftës nuk kanë ndryshuar, shkatrimi i kapaciteteve qeverisë dhe ushtarake të Hamasit, lirimi të gjitha pengjeve dhe garancia se Gaza nuk përbën kurrë më kërcënim për Izraelin, tha kryeministri Netanyahu. Ai shtoi se Izraeli do të vazhdoj të ngul këmbë që këto kushte të plotësohen para se të zbatohet armpushimi i përhershëm. Nuk ka asnjë shans që Izraeli të pajtohet për armpushim të përhershëm pa plotësuar këto kushte, shtoi ai. Ndërkohë Hamasi tha se është i gatshëm të angazhohet pozitivisht dhe në mënyrë konstruktive për çfarëdo propozimi që parashë armpushim të përhershëm, tërheqjen e forcave izraelite, rindërtimin e Gazës, kthimin e të zhvendosurve dhe një shkëmbim të mirëfillt të burgosurve. Nëse Izraeli njofton qartësi se është i përkushtuar për marrëveshjet e tillë. Izraeli thotë se më shumë se 100 pengje po bëhen ende në Gazë së bashku me trupa të pajtë rreth 30 të tjerëve. Prej nisjes së luftës ushtria izraelite në Gazë ka vrarë më shumë se 36.000 palestinezë, gjysma e të cilave gra dhe fëmijë. Presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky është shprehur në Singapur se më shumë se 100 vende dhe organizata janë zotuar se do të marrin pjesë në takimin për paqe më 15 dhe 16 qershor në Zvicër. Zelensky u takua në Singapur edhe me sekretarin amerikan të mbrojtjes Lloyd Austin pas vendimit të Shteteve të Bashkuara për të lejuar Kievin të godas caqet brenda Rusisë në mënyrë të kufizuar. Presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky u takua me liderët e huaj në Singapur të dielën, në prag të samitit vjetor të sigurisë, ku kërkoi mbështetje ndërkombëtare para konferencës për paqe që do të mbahet në Zvicër këtë muaj. Zelensky tha se më shumë se 100 vende dhe organizata janë zotuar se do të marrin pjesë në takimin më 15 deri 16 qershor. Rusia nuk ka marrë pjesë në samitin e sigurisë që kurnisi sulmi në Ukrainë në vitin 2022, ndërsa Kina ka njoftuar se nuk do të marrë pjesë. Zelensky u takua në Singapur për më shumë se një orë me sekretarin amerikan të mbrojtjes Lloyd Austin, pas vendimit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës këtë javë për të lejuar Kievin të godas caqet brenda Rusisë në mënyrë të kufizuar. Një zyrtar i Pentagonit tha se Austin ritheksoi përkushtimin e SBA-s për mbështetje të fuqishme për Ukrainën dhe se të dyja palët u zotuan për ta përforcuar partneritetin strategjik në mbrojtje. Është e rëndësishme për ne të fillojmë vendosjen e paqes së drejtë. Rusia nuk dëshiron të jap fund luftës. Prandaj ne duhet të punojmë së bashku patjetër me të gjithë botën për ta sjellë paqen më afër nesh, u shpreh Zelensky. Së fundmi, presidenti i Ukrainas u shpreh se ai nuk i beson presidentit rus Vladimir Putin pas raportimeve se Bashkimi Evropian po mendon të organizojë bisedime për paqe me Rusinë. Nga sejkot e familia Plaku, pasi ikën nga Greqia për t'i shpëtuar vdekjes, çamët u përballën me një përndjekje të re në Shqipëri. Një ekspozit ka hedhur dritë mbi dosjet e tyre në diktaturë si përpjekje për të zhbërë narrativën komuniste. Trifon dhe arkivori me 105 dosje dhe një total prej 200.000 fletësh dokumente mbi çamët në Shqipëri gjatë komunizmit, janë ekspozuar nga autoriteti për informim mbi dosjet e ish sigurimit të shtetit. Si një përpjekje për të hedhur dritë mbi përndjekjen e çamëve, deklasifikimi, ekspozimi apo studimet mbi këto dokumente mund të shërbejnë për zhbërjen e narrativës së ngritur mbi ta. Përjetuan kufizime serioze të lirisë së tyre. Natyrisht që këtij komuniteti partia nuk i besonte dot sepse ata në përgjithësi janë një komunitet i cili nuk e pëlqen monopartizmi, nuk e pëlqen shtypjen, janë më të lirë dhe më të vetëdijshëm për të mirat që ka liria. Pas eksodit të detyruar nga masakrat greke, në Shqipëri, çamët u përballen me një përndjekje të re, që shkon të gjithashtu deri në vdekje. Dokumentet janë dosje hetimore gjyqësore dhe pasqyrojnë të dhënat mbi arratisjet, survejimet, ekzekutimet apo dënimet me burg.
Këto dokumenta e kanë një rëndësi të veçantë në aspektin emocional dhe identitar. Përmes familjeve që vinë aplikojnë, kemi parë familje dhe fate të ndryshme si Peqoplaku, Rexhoplaku, Tajirdemi, Abdyl Resuli, Alush Plaku, Teme Seko, Nyrvete Mane, Lyftis Seko, Taho Seko, Teme Seko, Bilal Gjaferi, Shaqo Yzeiri, Lyftis Seko. Por ndërkohë, presim, jemi duke përpunuar dokumentacionin e Skënder Takës, Myfit Dinos, Osman Kroburit, Mozart Dino, Syti Korita. Si pas ulës, këto janë dokumente parësore që e sfidojnë narrativën komuniste për popullsin çame dhe stereotipet e ngritura mbi ta. U mbajt në qytetin e Shkodrës, edicioni 62 i festivalit mbarkombëtar të këngës për fëmijë. 23 këngë konkuruan në natën finale në kategorinë 6 deri në 9 vjeç, ku çmimi i parë shkoi për këngën Dashuri Sjell në këtë botë kënduar nga Reina Kuçi, ndërsa për kategorinë 10 deri në 14 vjeç, çmimin e parë e rëmbeu kënga Sytë e saj kënduar nga Ameis Demiraj. Festivali mbarkombëtar i këngës për fëmijë mbylli edicionin e 62 në qytetin e Shkodrës. 23 këngë konkuruan në natën finale në kategorinë 6 deri 9 vjeç. Çmimi i parë shkoi për këngën Dashuri Sjell në këtë botë kënduar nga Reina Kuçi me muzikën e Saj Mirçilit. Për kategorinë 10 deri në 14 vjeç, çmimin e parë mori kënga Sytë e saj, kënduar nga Ameis Demiraj me muzikën e Enis Mullajt. Dy fituese tregojnë emocionet pas këtij triumfi. Nuk e prisja kur, jam shumë emocionuar sepse fitova dhe çmimin e interpretuesja më e mirë dhe nuk e prisja fare që të fitoja edhe çmimin e parë, që më surprizoi pa mas. Jam shumë e lumtur, jam shumë mirënjohës ndaj të gjithëve që më kanë suportuar. Shumë emocionuar. E prisje? Jo, nuk e prisje. Për mua do të thotë këtë çmim që unë kam punuar aq shumë, sa si jam lodhur kur dhe të punoj shumë, e më shumë. Çmimin unë dua të dedikoj mamit tim, që i kam bërë dhe këngën. Ndërko çmimi kujtim Alia nga Bashkia Shkodër ju dha mjeshtrave të korit të Bardhyl Hysa, Leonora Luca dhe Arben Jubani. Producentja njohur Zana Çela, e cila u rikthye në skenën e festivalit të fëmijëve, aty ku nisi rrugtimin e saj, ishte mentori e artistëve të vegjël. Është një nostalgji e jashtëzakonshme. Imagjinoni, un kam dalë për herë të parë në moshën 6 vjeçe, edhe kam prek për herë të parë skenën pikërisht tek Migjeni, në teatrin Migjeni, sepse jetoja në Shkodër atëherë. Kështu që është një nostalgji e jashtëzakonshme e pakrahasueshme me asgjë tjetër. Këto emocione janë kaq të ëmbla dhe kaq të bukura dhe entuziazmi i publikut të Shkodrës. Unë fakt e kam thënë gjithmonë që është publiku i Shkodrës, pa është edhe festivali i fëmijëve, që tashmë është kthyer në festivalin e dytë më jetë gjatë në Shqipëri mbas festivalit të këngës në radio televizion. Pse them që është publiku, sepse është publiku që të ushqen me shumë dashuri, të pret me një ovacion të jashtëzakonshëm dhe është patjetër tradita e Shkodrës, ajo që ka bërë që nga ky qytet kanë dalë, për mendimin tim, artistët më të mirë të muzikës. Disa prej artistëve që kanë dalë nga ky festival janë Elhaj Dadani, Rosela Gjulbegu, Alice Kallaçi, Ketlin Pjalmi dhe Arseld Muça. Përshëndetën festivalin e fëmijëve me disa këngë të interpretuara prej tyre, duke dhuruar shumë emocione për spektatorët.